Se Hashim Thaçi ose Isa Mustafa, për shkak se zërë që ka pas marveshje të mdoja në kotra Mosh Haradinajt, dialogu ka qenë gati i blokuar taksa krejt, ka e ka pas vendos tarifën, edhe e ka pas personalizu me Mogherinin krejt procesin. Mandati pari Albin Kurtit po ashtu marveshje s'ka prodhu, që mbjen të Abdullah Hoti, edhe të një marveshje kur gati prej Bruxellit qumë dorë krejt, edhe u arrit një marveshje në Washington. Deri vun ka pos pasarci në Kosovë, është marveshja, është liste zotimeve, është tonë që është tavolinë suedeze që Amerikanëve që ju ka pëlqy shumë. Kosova s'ka zbatu asgjë prej asoj, ose ka zbatu shumë pak. Është e pashmangshme që të mos e trajtojmë në këtë bised edhe një ngjarje të mujtarshëm. Janë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara. Edhe na kemi tendencë për jetu vetën më të mëdhaj se që jemi, po ka rrezik që kësaj radhe seriozisht zgjedhjet në Amerikë janë temë edhe në Kosovë. A është diçka që ato zotimet Washingtonit, janë diçka që i zhdosht me u rilexu, me u riaktualizu, me u rishiku, me po eventualisht a ka diçka për Kosovën dobishme aty, edhe a ka diçka për cilë Serbia ka përfitu? Lartë, unë lejtë kam pas fatin politikë që t'jem në atë kohë, me kërëministrin... Për që në zëvendës kërëministrë? Zëvendës kërëministrë. Unë kam bindjen që aja marveshje ka qenë me përmasa historikë, dhe si e tjetë kam e mbetë. O që të tjetër, deri kur do të vijen Kosovë një klasë përgjeshme politike, dhe që do të zbatoj ato. Aja marveshje nuk ka shpëtim, aja do zbatoj. Cilat janë përfitimet që ne kemi mendu në atë kohë dhe kanë qenë si tila, por u demonizuat shumë për qëllime krejtësisht meskine, e perfidje këtu në Kosovë, sa që e neutralizu në rëndësinë e saj. E para për ertë parë në historinë e dialogut Kosovë-Serbi, u përfshi drejt për drejt prezidenti i SBA-ve. Që nga viti 2011, kur filloj procesin e kusjus, në Bruxelles, pas një rezolutit që i kishim nga Asamblea Përgjithme, nga Kombet e Bashkuara, SBA-at në mënyrë të drejt për drejt, u përfshin procesin e dialogut. Dhe kjo për garancia strategjike, thëmë për Kosovën, është e madhe. Për nga përmbajtje, dy ka pas shumë qështje. Qështjet e parë në aspekt diferenciar, shumë para, në infrastrukturë, në energji, në mbështetjen të ndërmarrjeve të vogla të mesme, e shumë e radhë. Në kontekst të fuqizimit subjektivitetit të ndërkombëtar, kemi marrë njohjen ndër më përmbajtësore, them, vitet e fundit, më të fuqishme. Njohjen nga Izraeli. Edhe të fundit. Atë s'kemi marrë më njohjen. Edhe s'kemi marrë. Këta na fynin, thonin, nuk është njohje kjo. Këta na fynin, thonin, nuk është marrëveshje kjo. Kjo është marrëveshje turpi e patënquajt. Ndërkohë ne kemi marrë njohjen e Izraelit. Këta kur ma nuk arritën. Na kritikojnë pse në shumë moratorium për një vjetë që të mos aplikojmë në organizatat ndërkomtare, në mënyrë që të nale i fushata e shnjojeve, por ne nuk patëm marë zotim që do të nalim procesin për njoje të reja. Absolutisht jo. Kanë kalu krejta fatët asë një njoje të vetë. Kontekstin e sigurisë, rjeti 5G, që dikur nga duke i nevi parënsishëm, sot për del tjetë në kontekst sigurisë, të një rëndësie shumë të madhe. Serbia, për fatin tonë të keqë, ata për zbatojnë. Ata në shkunë së fundin marveshën për energjinë. Bin 1 miliard euro, mundësi investive të SBA-ve në rjetin energjisë dhe mundësi të rjetit të gazit dhe për Serbinë. Ne... Marveshën strategjike. Marveshën strategjike, shumë strategjike. Bin 1 miliard euro. Ne kemi vendosë që të miremi me sene krejtësi shtretësore, asë dytësore, ma di jo. Në kontekst tjetër, Serbia ka marë 100 milion euro nga banka Exim, e cila është e vendosun e Silia Saj edhe në Beograd për projektet infrastrukturore, për shtru autostrada. I ka marë ato para, po vazhdojnë të nderoj për shtru infrastrukturë. Që përbojmë na, me një urë në Saradran kemi vetë. Me një urë në Saradran kemi vetë. Në vend që Kosovë sët, unë jam i bindun që po të vazhdojnë të zbatimi asaj marveshje, sëd ishtë gjithë problemin e këshumë pas Prishtinë rritën e gazit. Të ardhën, nuk përthëm të shpërndam për rritën e gazit. Kontekst sigurisë. Dhali, punë e madhe që Trump ka humbë, krejt marveshja ishë, kishë qene vleshme, kishë jetë si kur veç të ishim
Ja, unë jam i sigurt. Absolutisht, sepse për marrëveshjen e Washingtonit në momentin kur e ka marrë presidenti Biden është zotuar që është marrëveshje e rëndësishme. Nuk e ka hudh poshtë. Nuk ka thënë se për SBA-t. Sakt, ata kanë provuar. Po tishim ne në krye të detyrës dhe në shërbim të interesave strategjike të vendit. Sot kishim marr para. 100 milion euro marrëveshje strategjike për energjinë. A ju kujtohet çana patën bë për Ujmanin? Mm-hmm. Ju kujtohet se na patën bërë për Ujmanin. Shkoj Ujmanin. Erë Departamenti Amerikan për Energji, e bëni studimin e fizibilitetit. Asnjë fjalë qeveria, pse se PV marrë. Çfarë më thon ta? Më thon që Amerika tha që merr në shembull Kanadën e Meksikën. Shqipërinë dhe Kanadën vjet kufitare, që i bien dy shtete të pavarura që kanë ndërkombëtare, që çën kanë si mundësi që më ule me diskutu sa përqen të Ujmanit me shfrytëzu për rekreacion, sa për pije, sa për bujqësi, sa për këto, qenë kanë të shia. A i kënë dëgju Albin Kurti të fuë nërë për studimin e fizibilitetit një raporti voluminoz. Kushe ka bo? State Departamenti, Departamenti për Energji. Që kjo Amerikë që nga ka shliru, që kjo Amerikë që nga ka kryu, që kjo Amerikë që sot pa te, po e shumi që... Jo mu antarësu, po s'po mundemi asë gjë me bo. Dhe detyruomi në fund me detyru ambasadorin Amerikan me përdor fjalë